presidentit Aleancës Kosova e Rejet, Lir Zybera, e ka dhe në detajet e reja lidhur me restorantin, ku ka ndarkuar për herë të fundit Liridona Demaj dhe Naimi Murseli. Zybera i përmes një postimi në Facebook të martën ka thënë se restorantin në fjalë me pronar serb është vendtakim i shqiptarve me agjent të shërbimit sekret serb BIA. Ai nuk ka treguar saktësisht se për çfarë aludonte në këtë rast, por ndër të tjera ai ka shkruar: Restoranti Etno Kuqa, ose si që njihet në qytet Tebata, në Graçanic, me pronar një serb, nuk pas ka qënë vetëm darka e fundit e një monstre që dyshohet se planifikoi vrasjen e gruas vetë gjysëmore pas darkës, që në ka vënd takimi i loj-loj, përdoj një shpreje jo etike, të Prishtinës me agent të BIA serbe. Ky është alarmi madh për institucionet e sigurisë, ka shkruar Zyberaj duke shtuar dyshimet rreth ngjarjes së 29 nëntorit, ku mbeti e vrarë Liridona Demaj dhe i dyshuari kryesor për porositjen e vrasjes është bashkëshorti i saj, Naimi Murseli. Bashkëshortja Demaj të që pëmbahet edhe në paraburgim, dërsa hetimet po vazhdojnë. Nga hetimet ka rezultuar që Liridona Demaj dhe Naimi Murseli bashkë me fëmijët e tyre kishin darkuar në një restorant në Graçanic. Në të njëjtin ambient ka qenë edhe granit plava që dyshohet se ka ekzekutuar Liridonën në periferi të Prishtinës pasi kishin dalë nga restoranti. Një ndër rastet më tragjike në Kosovë pas luftës, vrasja e Liridona Demajt do të hetohet tashmë nga një prokurore me komsi serbe. Çështja i ka shkuar prokurores pasi në fazën fillestare u hetua nga prokuroria Besa Limani, e cila së shpejti pritet të dalë në pension. Shorti është bërë përmes radhitjes, ku ky rast do t'i takojë kësaj prokurore. Prokuroria Perlinçevic nuk ka patur ndonjë rast të madh publik në karrierën e saj. Vlen të theksohet se vrasja e një personi në nënkalimin e Prishtinës ka qenë rast i saj. Aty një i dyshuar pas një sulmi fizik kishte shtyrë shkallëve viktimën, i cili është goditur për vdekje. Prokuroria serbe e kishte cilësuar veprën si vrasje nga pakujdesia. I dyshuar ishte dënuar me vetëm 4 vjet e 8 muaj burg, shkrua Nacionale. Perlinçevic jeton në Shtërpc, kurse promovimin e jurisprudencës e ka kaluar në Beograd. Ajo punon si prokurore që nga viti 2012. Naimi Murseli, kushtrim kokalla e granit plava që dyshohet për vrasjen e Liridona Demajt, janë shpërndar në burgje të ndryshme, ndërkohë që tashmë pritet të shihet se cilën rrjedh do të marrin hetimet për këtë ngjarje.